Tek disa njerëz testet e koronavirusit tregojnë rezultat pozitiv, megjithse infektimi ka muaj që ka kaluar. Studiuesit besojnë se kanë gjetur një përgjigje për këtë. Një shpjegim i mundshëm sipas tyre ka ardhur nga studiuesit amerikan që siç shkruan Deutsche Welle thonë se grimcat e imta të ADN-së së virusit në raste të ralla mund të zënë vend në ADN-n e njeriut. Si rezultat, testi vazhdon të tregojë infektiv, megjithse viruset prej kohësh janë larguar nga trupi. Rezultatet e studimit të publikuar paraprakisht ende presin vlerësimin e pavarur të studiuesve të tjerë. Viruse të plot që mund të shkaktojnë një sëmundje të re apo që mund të infektojnë njerëz të tjerë, nuk mund të krijohen më si pasojë e kalimit në ADN, shkruajnë studiuesit. Në kuadër të vaksinimit të pritshëm kundër koronavirusit është shprehur her pas here shqetësimi se vaksina e ARN-s mund të transformohet dhe integrohet në ADN. Studiuesit thonë se integrimi i ADN-s së virusit në ADN njerëzore për shkaqe biologjike është i pamundur, sepse informacionet gjenetike janë të formave të ndryshme. Tek virusi ato kanë formën e ARN-s, tek njeriu të ADN-s. Për shkak se molekulat kanë përbërje kimike të ndryshme, ato nuk mund të shkrihen me njëra tjetrën. Por puna e studiuesve nga Instituti i Teknologjisë së Massachusettsit në Cambridge tregon se me gjas, në kushte mjaft ekstreme, kjo është e mundur dhe në raste shumë të veçanta ndodh edhe pas një infektimi të natyrshëm. Nga njëra anë, studiuesit gjetën në të dhënat e ADN-s së qelizave të njerëzve të infektuar grimca të substancës gjenetike të virusit në ADN-n e njeriut. Nga ana tjetër, ata provuan në eksperimente të kultivimit të qelizave se qelizat në raste të ralla mund të marrin ADN-n e virusit nëse aktivizohen pjesëzat të caktuara të ADN-s njerëzore. Përmes këtij aktivizimi, RNA-ja e virusit shndërrohet në ADN dhe mund të ndërfutet në substancën gjenetike të njeriut.